Ndarja nga jeta e arkitektit Hajdar Kovaçi është përcjell me dhembje nga familjar, miq, të njohur, por edhe bashkëqytetarët. Një figurë shumë dimensionale, e vlerësuar për profesionalizmin, por edhe një përfaqësues i denj i shoqërisë dursake. I admirueshëm në shoqëri dhe i mprehtë në gjykim, kompetent në punën e tij, me një kulturë dinjitoze dhe prezantabël, me një qëndrim burrëror që pas sjell fjalët e arta, njeriu i vlerave, i ndershëm në jetë, me cilësi morale që nxjerri në pa dëshminë e gjallë të një figure me personalitet. Kush e ndjen punën, merr frutet e saj, e ndjen krenarinë. E këto vlera frutëdhënëse i gjen tek portreti i këtij intelektuali të mirëfillt. Kështu e vlerëson ndër të tjera figurën e tij shkrimtar i Bashkim Katiu. Unë me dhimbje e shpreh vdekjen e parakoshme të këtij djali dursak, në një mosh, po thuaj, jo po të vjetër, me një kontribut të gjithanshëm, me një kulturë unike në të gjithë aspektin e jetës. Ai ishte një nga njerëzit më të talentuar të inxhinierisë së ndërtimit, një arkitekt talent superior, me një ndjesi të jashtëzakonshme qytetare, ku në çdo kohë dhe në çdo moment shpaloste ndjenjat, shnikrin, bujarin, burrin dhe mbi gjithë qytetarin dursake. Ishte një figurë komplete, e paishur me të gjitha virtytet dhe vlerat e një qytetari të ndershëm dursak, dhe me gjërë, me një kontribut të pashlyshëm. Hajdari është një thesar i vërtet i punës ti, në veprat e ti, në artin e ti të arkitekturës moderne, që jo, pa ndyshje e them dhe me kompetencë, klasike përsa i përket ndërtimit të strukturës një mënyrë të tillë bashkohore, që la gjurë të veçanta. Dhe më kujtohet për sinqeritetin, thjeshtësinë, ndershmërinë dhe korrektësinë në shoqëri, në jetën e përditshme e aq më shumë në jetën familjare. Ai vërtet ka lënë një gjurmë të thellë që me dhimbje e them, ne humbëm një shok, humbëm një vëlla, por humbëm dhe një intelektual të mirëfillt dursak. I lindur në Durrës në vitin 1946 nga një familje me taban qytetar e me ndjesi patriotike, që herët do të spikaste për karakterin e tij. Shkollën fillore dhe atë të mesme e kreu në qytetin e lindjes, ndërsa studimet e larta i vazhdoi në Tiranë, në Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit. Kur ishte në vitin e tretë të universitetit, u hap dega e arkitekturës, në të cilën konkuroi dhe fitoi mes 70 studentëve pjesëmarrës. Në vitin 1972 u emërua arkitekt në qytetin e Bajram Curit, ku u dallua për përgjegjësi të lartë profesionale, kulturë dhe intelekt. Vitet e punës intensive që pasuan më vonë bën që këtë arkitekt, fal aftësive të tij, ta emëronin në Durrës, në vendlindjen e tij. Vitin 1976 e gjeti në Durrës, ku krijoi edhe familjen. I vendosur, kompetent, besnik i drejtësisë, inxhinier Kovaçi fill pas përmbysjes së diktaturës me një grup shokësh dhe miq krijuan studion e parë të projektimit në qytetin e Durrësit. Vite pune intensive, përgjegjësi morale, qëndrim dinjitoz, cilësi që bën të shquhej akoma më shumë ky intelektual kompetent. Mbi 10 vite pune, shumë vepra të projektuara nga arkitekti Kovaçi. Një volum me përmasa të mëdha, mbi 200 firma të inxhinier Kovaçit në projektet e tij. Në vitet 1992-1997, zgjidhet zëvendës presidenti arkitekt dhe shqiptar, duke përfaqësuar me dinjitet njerëzor e profesional vendin tonë në konferenca ndërkombëtare. Arkitekti Hajdar Kovaçi ka gëzuar një reputacion dhe respekt mbar qytetar. Për vite me radhë, ka ushtruar detyra të ndryshme, si zëvendës presidenti dhomës së tregtisë dhe industrisë së qytetit. Për dy mandate, antari i Këshillit Bashkiak nga radhët e Partisë Demokratike, pjesëtari i Këshillit të Rregullues të Territorit, antari i Klubit Rotarian Durrës, ndërsa në vitin 2000 u zgjodh presidenti i Klubit Rotarian në Durrës. Emri dhe vepra e tij kanë lënë gjurmë të thella në kujtesën e kujdo që e njohë dhe sot ndjen trishtim me largimin e tij të parakohshëm nga jeta. Vërtet ai po shkon në botën tjetër, po pas ka dhimbjen, ka respektin e veçantë të qytetarisë dursake, sepse rrethanet janë të tilla që ndonjësh edhe mund mos
mund mos a shoqëroj në banesën e fundit. Pëllimi është aq e madh dhe respekti është shumë i madh ndaj këtij njeriu, saqë çdo arsyetim tjetër për mua është e kotë. Figura këtij është e paharritshme, e paharritur dhe që ka lënë këtë gjurmë të thella. Udhtimi drejt banesës së fundit për Kovacin nuk i ka penguar bashkëqytetarët e tij të shprehin respektin dhe mirënjohjen për njeriu që e vlerësonin. Arkëmorti i të ndjerit është përcjellë me duar turqitje gjatë kalimit në sheshin qendror Liria të qytetit të Durrësit. Një njeri që do të kujtohet për mirësinë, profesionalizmin dhe çdo vepër që la pas, duke mbetur një etalon për brezat që do të vijnë.